Okay, ditën e sotme pra, Jorgo Goro ka dhënë dorëheqjen nga burgu duke ja kursyer kështu Ramës shkarkimin e tij, meqense kjo ka qenë një nga gjërat që kemi diskutuar ditët e fundit nëse Rama duhet ta shkarkonte apo jo. Dorëheqjen e ka shoqëruar me një letër të gjatë e cila ka ngritur shumë pikë pyetje dhe ne do të diskutojmë. Fillimisht ju prezantoj me panelin e të ftuarve, kam kënaqësinë të kem Arbër Hitaj, gazetar, Report TV, mirëmbrëma. Faleminderit, kënaqësi. Mirë se erdhe Skerdjan Dhuli, ish zëdhënës i fushatës së Fredi Bellerit, mirëmbrëma. Skerdjan, mirë se erdhe në Nau, Redi Rama, jurist, mirëmbrëma Redi. Mirëmbrëma. Do të na bashkohet për pak minuta dhe Anduena Llabani, gazetare, MCN TV dhe bashkë me ne është sot edhe Kreshnik Spaiu, jurist. Mirëmbrëma Kreshnik. Mirë se erdhe. Hitaj, po e nis me ty, çfarë ndodhi sot pra me Jorgo Goron? Dorheqja, letra dhe pastaj lajmi që ishte shtruar në spitalin e Burgut pasi kishte probleme me zemrën. Pra na bëj një rindërtim. Shiko, të gjitha saj që ndodhi, një rezume pra të gjitha saj që ndodhi. Qose ndalemi pak tek dorheqja, besoj që është një akt normal, nuk besoj që është në një lajm i jashtëzakonshëm sepse sido që të ishte zoti Goro qytetarët e Imarës e votuan që të mos ishte më kryetar, pavarësisht si shkuan situatat me Fredi Bellerin e tjerë. Pra, moralisht nuk e kishte të drejtën të qëndronte atje dhe për hir të urtezës informacion që un kam ka kërkuar edhe më herë që të largohet, po ka qenë një sistem nga drejtuesit e Partisë Socialiste derisa të kishte një zgjidhje deri diku përfundimtare për bashkinë e Imarës. Pra, nuk ka qenë vullneti i tij dhe nuk është se ka dëshiruar të jetë pas zgjedhjeve të 14 maj. Të qëndronte i komanduar atje, po thonë. Patjetër, nuk se ka dashur. Nuk jo i komanduar, po në detyrë derisa të bëjë betimit vinte kryetari i ri e tjerë. Ndërsa patjetër që vendimi që ka marrë SPAK duke e arrestuar dhe GKKO-ja e ka shqyrë që t'i japi dorëheqjen dhe kam përshtypjen që ishte një vendim ndoshta edhe i para përgatitur që në momentin që ai u njoh me masën e sigurisë. Okay. Nuk besoj që është një lajm i jashtëzakonshëm dorëheqja e tij sepse deri ishte i larguar. Pra, vërtet mund të ishte de jure për shkak të situatave. Por de facto, Jorgo Gore kishte mbyllur misionin e ti në bashkinë e Imarës, edhe nga 14 maj. Pastaj, pjesa e ditës sot me probleme me zemrën, e që e kam patur edhe zyrtarë të tjerë, unë nuk dua të aludoj që nuk është e vërtet, ose probleme me shëndetin, sepse në fund të ditës të përballesh me një presion kaq të madh mediatik, politik, probleme, po mund të krijojë probleme, po kjo nuk i shmangësh dot përgjegjësisë.